Mirë, tani do të flasim për një qytet të lashtë, siç është Dimali, cili mori emrin e urës vajgurore shumë vite më parë, ndërsa sot qyteti me një kaladë histori të lashtë është bërë i famshëm për pikturat murale. Do diskutojmë gjithësisht për këtë rëndësi me kryetaren e bashkisë Dimal, Juliana Memaj. Mirëmëngjes, mirëseardhët. Mirëmëngjes, zoti Memaj. Kënaqësi edhe për ne të flasim për një qytet i cili së fundmi e ka ndruar dhe emrin tashmë nga ura vajgurore, është kthyer në Dimal. Dhe për thënë vërtetën, për gjitha që janë mësuar ta quajnë ura vajgurore, ndoshta do të duhet mësohen me emrin e ri, por do duhet mësohen edhe me formën e re se si po paraqitet pikërisht ky qytet së fundmi, duke qenë se janë bërë edhe shumë murale, të cilat i kanë dhënë vlerë shumë të madhe qytetit, siç është edhe artisti indonezian i cili ka, le themi, bërë dy murale së fundmi, siç është Filtrimi dhe Djaloshi i Dimalit, mos gaboj apo. Si nisi kjo iniciativë, nga ku e morët shembulin, dhe më thënë, si e konceptuat për të shkuar drejtë sa rrugët të muraleve? Në fakt, fillesa e kësaj është qysh prej vitit 2018, falë bashkëpunimit që kemi pasur me artistin Elidon Aliti, kemi arritur të sjellim në Shqipëri artistët e njohur si atë WD-n, që është një artist indonezian, në fakt, edhe nga më të mirët në zhanrin e vetë. Këto murale në fakt janë realizuar në vitin 2018 dhe janë renditur të dytat në botë për gushtin e vitit 2018, pikërisht muralja The Flirt, e cila ka qenë një murale e cila është ndërthurur bukur edhe me pedonalin e realizuar në qytet dhe ka pasur një dinamik. Ne në fakt i kemi risill ato sërish në vitin 2021 për shkak edhe të vetë faktit të rikualifikimit të fasadave të qytetit, për shkak të edhe të amortizimit të tyre, duke i quajtur ato me vendim këshilli këto murale, pra këto vepra publike, edhe që duhen mbrojtur, pasi ato i japin identitet qytetit ton, dhe tashmë ato identifikojnë atë, i kemi risjell, dhe përveç asaj, duke pasur një vizion për krijimin e një muzeu të hapur të street artit apo të muraleve në qytet, kemi shtuar edhe murale të tjera, si që është përveç The Flirt, Djaloshi i Dimalit, apo Ura e Mendjes, kemi risjell së fundmi edhe Vajzën e Dimalit. Vajza e Dimalit dhe Djaloshi i Dimalit janë dy artefakte të gjetura në rënojat e qytetit të lashtë, ashtu si që e përmendët, nga e cili tashmë ka marrë emrin Bashkia Dimal, nga Bashkia Ura Vajgurore në Bashki Dimal, pra kemi një ndryshim të jo të toponimit si qytet, se qyteza e mban emrin ura vajgurore, por ka ndryshuar emërtimi i bashkisë në bashkia Dimal, për ta bërë këtë bashki më atraktive, përveç faktin se dhe vetë emërtimi i bashkisë në ura vajgurore vinte nga një emërtim nga komiteti ekzekutiv i asaj kohe dhe lidhej me burimet e vajgurit në atë kohë edhe me vetë urën e ndërtuar mbi lumin osum, që i kishte humbur gjithë atë dimension, pasi dhe rezervat e vajgurit nuk ekzistojnë më. Kështu që ne duke marrë këtë iniciativë, e cila u bë çdo gjë në përmbushje të ligjit për pushtetin vendor, sot quhemi Bashkia Dimal. Po, krahasuar apo duke patur parasysh gjithë ato që ju renditët më sipër për shkak të një bashkëpunimi edhe me piktorin indonezian që në 2018 e tjerë janë realizuar këto murale, por në aspektin turistik, sa impakt ka patur? Pra, që në momentin e realizimit të tyre, ndryshimet që keni që ka pësuar Bashkia e Dimalit deri më tani, ka patur një interes të shtuar tek turist? Si administratore një qyteti apo edhe një territori, mund të themi, ajo që na vjen në vëmendje të parë është shfrytëzimi i potencialeve apo avantazheve që ka zona, krijimi edhe i identitetit të qytetit. Nga një qytet e cila më parë mund të njihej vetëm për periudhën e 97-s, ne kishim shumë nevojë për të krijuar atë brandin apo identitetin ton. Dhe kush më mirë se arti dhe kultura mund ta krijojë këtë? Duke rijetëzuar sajtin e Dimalit në fakt, që ka qenë aty prej kohësh dhe duke i dhënë një ridimension tjetër, duke krijuar edhe infrastrukturën për të shkruar deri në Dimal, ne kemi bërë sistemimin e rrugës që çon drejt këtij sajti, kemi bërë të mundur rijetëzimin e disa artefakteve, siç e tham, edhe të statujës së djaloshit të Dimalit në qytet, edhe të muraleve të djaloshit të Dimalit apo vajzës së Dimalit, dhe së shpejti duam të përfundojmë edhe një bërjen të vizitushme të një amfiteatri që ndodhet në këtë sajt. Jemi duke punuar, kemi përfunduar studimin e fizibilitetit, gjithashtu edhe projektin, dhe jemi gati për ta implementuar atë, për të ndalemi pak të muralet. Edhe ato ishin një ide e
ideja administratorit të qytetit për ta risjell dhe për ta bërë atë më të dukshëm për vizitorët dhe kjo e bëri efektin e saj që prej 2018-s kur ato u shpallën dhe patëm edhe sukses falpunës e artistit edhe të Elidonit, që arritëm të renditemi të dytët në botë në gushtin e vitit 2018, përveç promovimit dhe unë doja të ndalem dhe të falenderoj edhe median, përveç punën e mirë që bëri për promovimin e tyre, dhe na bëri ne të dukshëm, kështu që qeveria e saj Prerudhe në qytet ndalojnë shumë vizitorë të huaj që shkojnë edhe drejt sajtit të Timalit, por që ndalen pikërisht edhe për këto murale. Dhe ne jemi duke vazhduar iden për krijimin e një muzeu të hapur të muraleve në qytet, duke qenë se mori këtë dimension dhe në fakt ai kujdesi apo pasioni dhe dëshira që edhe këto murale mos të ishin thjesht vizatime apo piktura mbi mur, por të ishin të ndërthurura me historinë e qytetit, të ishin të ndërthurura edhe me vetë infrastrukturën apo me ato punë të mira që ne jemi munduar të bëjmë për rjedzimin dhe të infrastrukturës, sepse edhe aty ka pasur vend shumë për përmirësim. Është vërtet në fakt referuar pak asaj që ju that pak më parë për sa i përket urës vegurore dhe ta quaj unë duke qenë se jam rritur në qytetin e Kuçovës dhe sigurisht gjithmonë ure vegurore. Komshin të vjetër. Ka qenë si një pikë tranzitore për të kaluar ose për të shkuar në Berat ose për të shkuar diku tjetër. Dhe gjithmonë ka qenë si një pikë, le të themi tranziti ku ti duhet merri autobusin për të shkuar diku tjetër. Por kohët kanë ndryshuar. Përveç se me emrin kanë ndryshuar, le të themi edhe investimet, infrastruktura, sikundër ju përmendët, qofshin ato edhe për zbulimet e reja apo qofshin ato edhe në investimin e muraleve. Por duke i rikthyer pak kujtimeve të mia, un jam larë me 10ra qindra herë. Te ligjat. Përveç se ligjave edhe poshtë Urës ku kalonte lumi Osun, pra është një qytet i cili shtrihet në këmbët e Shpiragut, që ka kaq shumë mundësi për ta kthyer atë në një qytet i cili mund të tërheqë me qindra dhe pse jo mijëra vizitor. Nëse i referohemi pikërisht investimeve. Pjesa e lumit është fantastike, referuar dhe pamjeve që pam në televizion, duket sikur po ndërtohet, do të bëhet pedonale. Siç e tham që duke shfrytzuar avantazhet konkurruese të kesh lumin që përshkron përmes qytetin, është një avantazh dhe nuk duhet parë si një vindarse e qytetit, por duhet të jetë vi bashkuese për gjitha lagjet e qytetit. Përveç ndryrimeve që ne kemi pasur në infrastrukturë, siç e tham në shëtitore, pedonale dhe së fundmi jemi duke sistemuar gjithë lagjet e qytetit, 18 tetorin, 14 shtatorin, jemi munduar të krijojmë ato brandet apo ato icon building që i thon për të krijuar dhe aty identitet, së shpejti përfundojmë dy ura mbi lumin Osum që për nga arkitektura do të jenë të veçanta. Ato janë në proces, kanë zgjatur në fakt pak afati punimeve, por kjo ka qenë për arsye teknike dhe për të realizuar ato sa më mirë, edhe biles edhe në këto ura që ne po ndërtojmë mbi lumin Osum, do të risjellim street art, sepse në qëllimin ton është që gjithmonë ta ushqejmë shpirtin e qytetarit përveç pjesës së infrastrukturës dhe gjithashtu pjesa e ligjave ashtu siç e that, ne së shpejti përfundojmë dhe një projekt i cili do të ridimensionojë gjithë këtë pjesë, edhe pse po përfundon faza e dytë e mbrojtjes lumore dhe ngritja e shëtitores për gjatë lumit Osum është drejt përfundimit dhe do të krijojmë ambiente rekreative dhe shlotëse dhe këndelorash për fëmijë. Jemi duke përfunduar projektin i cili do të ketë impakt edhe në zhvillimin ekonomik lokal të zonës, duke krijuar aty edhe zona shërbimi. Kemi përfunduar fazën e parë të ligjave të rehabilitimit të ligjave të qytetit për që shuheshin për ujrat termal të tyre që në periudhën e Italisë dhe ato kanë vlera kuruese dhe pa përfunduar ende kishim një fluks banorësh edhe nga Kuçova edhe nga Berati për t'i frekuentuar ato. Në fakt do të përfundojnë. Do të shtrihet më tej investimi për ujrat termal? Po, investimi do të shtrihet sepse aty janë tre burime të ujrave termal. Ne kemi përfunduar rehabilitimin vetëm të një prej burimeve. Me përfundimin e projektit që afati fundit është në fund të shtatorit, do të fillojnë punimet me buxhetin afatmesëm të dhjetorit të paktën, edhe po në buxhetin bashkëpunimi edhe me sektor privat, pra mund kuptojmë që shtrira do shkojë edhe në siç e thash, vende akomoduese. Për gjatë lumit të Sumne do të krijojmë zona shërbimi, të cilat patjetër që do të vijnë në funksion në bashkëpunim duke përfshirë edhe qytetarët e zonës. Me krijimin nuk do të mjaftohemi vetëm me rehabilitimin e burimeve natyrore që janë aty, por do të krijojmë edhe një pishinë që do të përdoret edhe në periudhën e dimrit, sepse vetë këto burime termale, duke qenë se janë të ftohta, do të krijojmë mundësinë që ato të vizitohen edhe në periudhën e dimrit nga banorët. Gjithashtu kemi një aset aty për gjatë lumit që është një pyll i vogël por i bukur dhe themi që ta sjellim dhe ta bëjmë atraksion edhe atë pjesë. Gjithashtu edhe me do të krijojmë një dig për krijimin e garave me kanoe në buzë të lumit. Kjo është një investim që kërkon më shumë financim se
si që thash, fazën e partë ligjave ne kemi realizuar me burime dhe të ardhurat të bashkis, edhe fazën e dytë të rehabilitimit të ligjave, do të mundësoj me bugjetin a fatmesëm të vitit që vjen, ndërsa për pjesën e investimit për digën, për garën me kanoje, do të kërkojmë një investim më lart në institucionet qendrore. Në qytet kaq i vogël, po me kaq shumë resurse për të thënë vërtetën. Duket sikur nuk mbarojnë, nëse referohemi edhe Kalasë Dimalit, e cila po, për të thënë vërtetën ekziston, por që ka nevojë për një rekonstruksion që mund të bëhet më i aksesueshëm edhe nga përveç pjesës që ne kemi bërë të mundur aksesin drejt sajtit të mirë rehabilitimit të rrugës, edhe kjo me buxhetin e bashkisë, kemi bërë të mundur fal financimin e qeverisë çuarin e ujit të pishëm deri në sajt, sepse ka përfunduar dhe investimi për ushqyesin e zonës edhe dy fshatrave që janë afër këtij sajti. Kemi përfunduar dhe studimin e fizibilitetit për bërjen e këtij sajti të vizitueshëm dhe së shpejti duam pra që të bëjmë të dukshëm amfiteatrin në Tokës dhe në afatmesëm të bëjmë të mundur ngritjen e një muzeu në të cilën të jetë pranë sajtit dhe të mbledhim gjithë artefaktet kudo që janë për t'i vendosur në këtë muze. Për të përshëndetur, edhe pse jo, ndoshta edhe për të marrë si referencë gjithë puna që ju keni bërë për çështjen e Dimalit, po nuk është vetëm pjesa infrastrukturore, turistike, ajo që do të përbënte një nga zërat kryesor të jetës gjithë qytetarëve të Dimalit. Këtu ndalem pak në një tjetër moment që paktën, si pas informacioneve që kemi ne, Dimali është i njohur edhe për zhvillimet bujqësore, madje eksporton deri në Australi. Së pari, cilat janë produktet kryesore cilat bujqit pra kultivojnë në Dimali dhe është vërtet që kemi marrëdhënie eksporti? Shtylla kryesore e zhvillimit ekonomik në Dimal është bujqësia. Dhe zona jon, njësia Kutalli, Poshni, janë dy njësit kryesore për zhvillimin bujqësor dhe blektoral dhe shuhet për eksportet e saj jashtë vendit dhe prodhojnë gati në 70.000 ton për perime që eksportojnë jashtë. Dhe ka një jetë ekonomike bujqësore të zhvilluar, kemi dhe gati 23 pika grumbullimi në zonë, përveç saj pjese dhe punës të palodhur të bujqve tanë, që janë bujqve që e punojnë tokën dhe e duan atë. Nga ana e bashkisë, në fakt, kemi filluar implementimin e një projekti të rëndësishëm, e cili edhe ky projekt do të ndihmonte nxitjen e zhvillimit ekonomik të zonës, krijimin e një platforme virtuale, Farm and Markets, apo bursës virtuale mund t'i themi në thonjza. Kemi përfunduar fal vendimit të këshillit bashkiak dhe desha të falenderoj këtu çdo antar të këshillit bashkiak për punën e palodhur dhe për bashkëpunimin që kemi pasur për të krijuar projekte të rëndësishme për qytetin. Kemi përfunduar ngritjen e bazës së të dhënave për çdo regjistër të produkteve të zonës, regjistrin e fermës që i themi ne në bazë të ligjit për zhvillimin rural dhe së shpejti me përfundimin e kësaj platforme do të bëjmë popullimin në bazë të dhënave të mbledhura, e cila do të jetë një platformë e cila do të bashkojë aty kërkesën dhe ofertën, po përveç kësaj do të bëj të mundur edhe këshillimin nëpërmjet këtij sajti, nëpërmjet kësaj platforme edhe të fermerëve për kulturat e ndryshme që ata mund të prodhojnë në zonat e tyre. Megjithatë, fal këtij investimi që ne kemi pasur fillestar dhe kjo me buxhetin e bashkisë, por është një shoqëri aksionere në bashkëpunim me partneritet publik, partneritet privat, kemi përfituar edhe një fond nga Ministria e Sipërmarrjes për trajnimin e 20 të rinjve, pra dhe aftësimin trajnimin e tyre për njohjen e këtyre proceseve bujqësore nga ana e tyre. Pra, që ta fusim këtë frym edhe këtë të rinjt, të cilët janë të profilizuar në agronomi apo në IT, për të marrë edhe për të punuar dhe ata bashkë me ne në këtë platformë. Duke të fakt si një qytet model për nga gjitha investime dhe mundësit që të ofronë, por do të ishte qërshi ambitor të nëse do të pasurohej dhe pak jeta artistike. Po kam përshtypjen që dal nga dal do të fillojmë edhe investime. Në fakt, ne jemi përpjekur, është e vërtet ajo që thua ti. Kjo ka qënë që në krye të punës time, një nga sfidat kryesore, ne kemi filluar me ngritjen e ekipit të Osumit. Jemi marrë intensivisht me fëmijën në të gjithë zonën, kemi investuar edhe në shumë kopshte dhe shkolla, në fakt pikërisht për faktin që fëmijët e meritojnë këto, por ajo që është më rëndësishme ashtu siç e tham që në fillim, ushqimi i shpirtit dhe çuarin e fëmijëve tanë drejt vlerave. Ne jemi përpjekur, kemi ngritur klubin e pikturës që në fillim prej vitit 2016, klubi i shahut është ngritur së fundmi, pra duke treguar interes në këto fusha që prej vitit 2015 ka martuar projektin e teatrit të qytetit, i cili ka ngelur projekt në Thonjza, duke pasur një vlerë të konsiderueshme, nuk e kemi realizuar me fondet e bashkisë, jemi në përpjekje për gjendjen e fondeve apo donatorve, por në mungesë këtij investimi të një financimi të lartë
po që se kemi realizuar, por që besoj shumë që do të realizojmë, sepse do të punoj pa fund për realizimin e këtij projekti që është nga më të rëndësishmit në qytet, kemi realizuar një rikonstruksion të ishkin e masë njësisë poshnje dhe aty zhvillojmë të aktivitete kulturore artistike. Rëndësi ka të bëhet pa presim, ne nuk e problem. Jo, ne kemi bërë diçka të ndërmjetme për të pritur finalen e madhe. Do doja të ndalesha edhe në një pikë të fundit. Sam të gjitha përpjekjet që janë bërë për të përmirësuar jetën e infrastrukturën në Dimal. Nga ana tjetër jemi në kohë krize. Zonja Memaj, dhe besoj që edhe qytetarët të Dimalit kërkojnë vëmendjen tuaj në suportimin tuaj, ndoshta në problematika të ndryshme. Kush janë problematikat kryesore që adresohen deri më tani? Si ndihmohen apo ka kategori fermerësh të cilat futet tek subvencionimi dhe paketa e rezistencës sociale apo? Në fakt patjetër që kudo ndihen këto problematika dhe efektet që kriza ka në banorët e qytetit. Megjithatë, duke qenë se ne, siç e tham, jemi kryesisht një zonë rurale dhe me potencial në zhvillimin bujqësor, ka pasur në fakt të periudhë, edhe pse krizë, mund të themi që kanë qenë të kënaqur fermerët e zonës me shitjet dhe me të ardhurat që kanë realizuar nga këto shitje, që për efekte së vërtetës produktet në bujqësi, perimet kanë pasur një rritje të çmimit, por ka problematika ka, patjetër ka pasur kërkesa nga banorët ndryshëm për përballimin e situatës të vështira financiare, në disa raste ata që kanë pasur nevoj edhe për stres sociale, apo për banorët të cilët kanë nevoj për shkak të një sëmundje të rënd në familjet e tyre, një përpjekur fal edhe vendimarrje së këshillit të japin subvencion qëraje për këto familje, deri këtu, do të thonë nuk kemi mundur të arrim deri në dhënien e kredive të buta, sepse nuk kemi si bashki marrëveshje me bankën, por kemi ndjekur këtë politikë në bazë të ligjit për strehimin, duke dhënë bonus qiraje për këto familje, si duke dhënë dhe kompensime në vlera financiare për familjet në nevojë, për t'i ardhur sado pak në ndihmë këtyre familjeve. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit. Në kod dashomish do të flasim tashmë për një temë tjetër, do të ndjekim një kronikë e cila flet pikërisht për inteligjencën e popujve. Është bërë një studim, një hulumtim se ku renditen shqiptarët. Studimi është bërë nga World Population Review dhe tregon pikërisht pozicionimin e Shqipërisë.